Mirëdita. Deklaratë e Partisë Demokratike. Trajtimi çnjerëzor i kryetarit të Partisë së Lirisë, Ilir Meta, akt i hakmarrjes primitive të Edi Ramës. Ish-presidenti i Republikës, ish-kryetari i Parlamentit dhe ish-kryeministri i vendit, Ilir Meta, aktualisht kryetar i partisë së dytë më të madhe opozitare, Partisë së Lirisë, i burgosur politik, u paraqit dje në sallën e gjyqit i ndryrë në kafaz xhami, sikur të ishte një terrorist i rrezikshëm, ndonëse ndaj tij nuk ekziston absolutisht asnjë provë e faktuar për ndonjë vepër penale të çdo natyre qoftë ajo. Ky akt çnjerëzor brutal, i urdhëruar direkt nga Edi Rama, riktheu para shqiptarëve skenat e gjyqeve politike staliniste të Enver Hoxhës, babait shpirtëror të Edi Ramës dhe skulptorit xhelat Kristaq Rama, babait biologjik të Edi Ramës. Ky akt hakmarrës i verbër nuk është një qëndrim i rastit, as dhe i izoluar ndaj ish-presidentit, ish-kryeministrit, ish-kryetarit të Parlamentit, zotit Ilir Meta. Në tetor të vitit 2024, me urdhër direkt të Edi Ramës, Ilir Meta u arrestua ndër filmim tek hynte në Tiranë nga policia pa i paraqitur asnjë fletë-arresti. Ai u nxor me forcë në rrugë nga makina me të cilën udhëtonte nën mbrojtjen e Gardës së Republikës, u tërhoq zvarrë dhe u godit para kamerave nga policë të porositur për aktin e tyre dhe si person nën hetim u dërgua në burg. Gjatë këtyre 17 muajve në burg, si person nën hetim dhe në kundërshtim me Kushtetutën, ndaj Ilir Metës, ish-presidentit të Republikës, ish-kryetarit të Parlamentit dhe ish-kryeministrit të vendit dhe aktualisht kryetarit të partisë së dytë më të madhe opozitare, është ushtruar dhunë dhe terror psikologjik, periodik, madje dhe fizik, janë organizuar provokacione ndër më të ulëtat dhe më të rrezikshme, janë dhunuar të drejtat kushtetuese më elementare. Partia Demokratike denoncon dhe dënon me forcën më të madhe arrestimin, paraburgimin, qëndrimet çnjerëzore në burg dhe në sallën e gjyqit të urdhëruara direkt nga Edi Rama, bastardi i bllokmenëve hoxhistë ndaj kryetarit të Partisë së Lirisë, Ilir Meta, dhe kërkon lirimin e tij të menjëhershëm nga paraburgimi. Partia Demokratike i bën thirrje Komitetit Antitorturë të Këshillit të Europës të ndërhyjë me urgjencë ndaj akteve të hakmarrjes primitive, antikushtetuese ndaj Ilir Metës të Edi Ramës, armik i egër i pluralizmit politik dhe Ramaduro i vetëm i parë dhe i vetëm në Europë. Faleminderit. Report TV, përqendruar tek seanca e djeshme e zotit Meta, krahas kërkesës së tij për të mos qëndruar në kafazin e qelq, gjykata po ashtu i rrëzoi edhe kërkesën që seanca të ishte tërësisht publike. A ndan Sali Berisha të njëjtin qëndrim me Ilir Metën që seancat gjyqësore të bëhen publike dhe në sytë edhe të opinionit publik apo mbase edhe të medias për të marrë vesh se çfarë ndodh në ato seanca? Faleminderit. Unë mendoj se mendoj dhe kam bindjen më të thellë se çdo seancë. Çdo seancë, përjashtu ato të cilat kanë sekrete të sigurisë dhe mbrojtjes vendit, duhet të jenë publike dhe vetëm publike. Kjo është një normë për çdo vend të lirë. Kur një seancë bëhet e mbyllur, bëhet për qëllime të sekretit shtetëror dhe asgjë tjetër nuk mund të mbahet fshehur nga mediat dhe publiku. Ky është mendimi im dhe jam plotësisht ky është dhe standardi i çdo vendi të lirë, por jo i diktaturave autoritare e aq më pak narkodiktaturave të cilat ndjekin omertën apo ligjin e heshtjes, pra heshtjen mediatike kam fjalën, po, e kanë ligjin e tyre themelor. Koment për përplasjet e brendshme në Partinë Socialiste, të cilat duket janë se janë thelluar edhe më tepër, duke marrë parasysh atë se çfarë ndodhi dje në mbledhjen e grupit parlamentar, ku Edi Rama ka kërcënuar deri me përjashtim Elisa Spiropalin për shkak të postimeve të saj në rrjetet sociale dhe mungesën mos pjesëmarrjen e saj në votime. Faleminderit. Ajo parti sot është më shumë se kurrë parti krimi. Ajo parti është lubizuar totalisht. Ajo parti sot është parti mburojë e krimeve monstruoze ndaj shqiptarëve, e vjedhjeve monstruoze dhe plaçkitjeve që Edi Rama, organizata e tij kriminale, qeveri dhe parlamentarët e tij i bëjnë fondeve dhe pasurisë publike. Ky është komenti. Partia dhe qeveria janë lubizuar përfundimisht. Janë grahmat e fundit të një regjimi që bën gjithçka për t'u mbajtur në këmbë, por që shqiptarët kanë vendosur ta hedhin poshtë. Plus 24. Në 23 maj do shkoni për të rikandiduar për kreun e Partisë Demokratike. Keni bërë një libër me qindra faqe për krimet zgjedhore të pretenduara nga Partia Socialiste në vitin 2025 në zgjedhjet e përgjithshme. Ndërkohë, a e keni përfunduar analizën e brendshme të Partisë Demokratike? Faleminderit për pyetjen. Së pari njëherë, ai libër mijëra faqesh është një kontribut historik në mbrojtjen e votës shqiptarëve. Ai libër mijëra faqesh është bërë libër traktat themelor në tryezat e të gjithë atyre që besojnë tek vota e lirë. Së dyti, analiza e Partisë Demokratike po bëhet në të gjitha degët, në disa prej tyre është proces në vazhdim, por gjithçka po zhvillohet në përputhje me rregulloret dhe statutin. Ajo që ka rëndësi shumë i dashur Osman është kjo, se në këtë parti po votohet dhe po zgjidhen po zgjidhen kryetarët e degëve me vullnetin e lirë të anëtarëve të Partisë Demokratike. Në një kohë kur partia e krimit që nga që në vitin 2009 nuk ka njeri që mund thotë se ka hedhur një votë të vetme. Këtu po votohet, po votohet çdo, nuk po them çdo ditë, por sipas grafikut të përcaktuar. Janë në vazhdim disa degë dhe në tërësi kjo analizë do përfundojë. Sa i takon zgjedhjeve të vitit 2023, ju keni publikuar po ashtu një libër me shumë faqe ku keni identifikuar krimet zgjedhore të pretenduara nga Partia Socialiste. Por keni thënë që do bëhet dhe një, një analizë e brendshme. Edhe për vitin 2023 është duke vijuar analiza e brendshme? Analiza e brendshme është bërë dhe bëhet kemi po. Për analizën e brendshme krahas drejtuesve politikë ne ngarkuam 12 koordinatorë për qarqet. Dhe të garantoj që në tërësi po bëhet dhe është bërë. Unë nuk mund të them se është bërë e përsosur, por analizë është bërë dhe do bëhet në çdo degë. Për këtë e sigurt. E pyetja e fundit, zoti Berisha, në, në parim, si mund të paraqiteni ju si një figurë ose si një alternativë ndryshimi kur keni qenë për 36 vite figura qendrore e Partisë Demokratike? Kur keni qenë çfarë? Figura qendrore. Për sa? Për 36 vite. Po. Pra si mund të paraqiteni ju si pra si si alternativa e ndryshimit për të rrëzuar kryeministrin Edi Rama? Po, faleminderit për pyetjen. Osman, po të bësh matematikën e vërtet del ndryshe. Del krejt ndryshe. Do t'jap, të lutem një minutë. Tani fole unë të ndëgjova, 36 vite. Para në vitin 2006 më fton në një darkë zyrtare në Mynih ish drejtuesi i SME-ve të Partisë Popullore për të mbajtur një fjalë mbasi unë isha protagonist i sistemit me taksat më të ulëta. Në tavolinë unë pata kënaqësi dhe nderin të kam një personalitet të shquar të ekonomisë amerikane dhe botërore, ish këshilltar i dy ose tre presidentëve amerikan Paul Volcker. Zoti kryetari i, i, i forumit më paraqiti mua tek zoti Volcker. Tha ish presidenti, tani tha është kryeministër. Dhe zoti Volcker në mënyrë të shkujdesur më kthehet dhe më thotë qenka si Putini kjo punë. Siç e bëri Osmani tani. Dhe unë i thash pak me një ndryshim. Çfarë ndryshimi më tha? Unë i thash kam qenë 8 vite në opozitë. Kurse Putini e ndroi vendin me Medvedjevin. Mirë pa ai u lëndua në vetvete dhe burrë fisnik, ai ishte takimi i parë me mua. Dhe herë të tjera, ai gjithnjë më ka dërguar të fala. Dhe me personat, personalitete që takonte dhe u, u e bëri atë. Jo, unë jam njeriu që kam provuar më shumë se çdo njeri sot në skenën politike dorëheqjet. Unë jam njeriu që kam provuar më shumë se kushdo tjetër udhëheqjen e opozitës. Pra, është një histori krejt tjetër, por në qoftë se merr vitet e pushtetit, si vite pushteti, Edi Rama ka 25 vite në pushtet kundrejt 13 viteve që ka Sali Berisha. Qoftë se marrim vitet e pushtetit, Edi Rama është 25 vite në pushtet. Ka 13 vite dhe 25 vite në pushtet të Edi Ramës janë katastrofa e Tiranës dhe e Shqipërisë. Ndaj dhe Osman, unë e kuptoj që propaganda e tërë artileria e propagandës drejtohet drejt Sali Berishës dhe ti nuk je pjesë e asaj propagande, por nuk duhet të jesh viktimë e saj, e kam fjalën. Nuk duhet të jesh. Diçka, ju e dini, e thatë vetë që unë pjesë e propagandës apo edhe viktime e propagandës nuk jam, s'kam për qenë ndonjëherë. Jo, nuk mirë. Shumë. Pyetja, pyetja që shtrova unë nuk lidhej me vitet tuaja në pushtet. Pyetja që shtrova unë është mbi ë pushtetin që ju keni pasur në Partinë Demokratike në pas viteve 90. Pra që ka qenë i padiskutueshëm edhe kur Lulzim Basha ka qenë kryetar i kësaj partie. Absolutisht pra, jo. Këtë ka qenë kjo ka qenë një e vërtetë që besoj se Mirë, tani pra perceptimi publik ka qenë ky. Por jeni aktualisht sot kryetari i Partisë Demokratike. Pra, i keni qenë president, keni ish president, ish kryeministër dhe përsëri jeni vazhdoni të jeni lideri i Partisë Demokratike, kryetari i saj. Sa ju zoti Berisha përtej edhe gjithë arsyeve që ju argumentoni mund të përballeni dhe mund të fitoni me këtë makineri që është krijuar. Kjo Dhe mund të frymëzoni qytetarët shqiptarë po, për të fituar. Po, po, po. Kjo është një meraku i gjithë. Tani këtu duhet të jemi pak objektiv përsëri. Kjo është një narkodiktaturë. Kjo është një diktaturë autokratike që bazohet në farsën elektorale, në shtypjen e që pranon pluralizmin, por e shtyp pluralizmin si të pat dje Ilir Metën në kafaz. Prit, prit, si të pat Ilir Metën në kafaz. Pra, kemi të bëjmë me një diktaturë, e cila në projektet e saj, Ogurzeza kishte një objektiv madhor, shndërrimin e Partisë Demokratike në fasadë të saj. Shndërrimin e Partisë Demokratike në fasadë të saj, në aleatën bashkëqeverisje, fasadë. Aty një njeri ndërhyri. Dhe ky ishte Sali Berisha. Gjërat uroj dhe shpresoj të analizohen siç janë. Nuk është e vërtet kur që unë ndërhyra kur u shpalla non grata. Jo. Dhe e kam thënë atëherë dhe e them dhe tani. Nuk më shërbente. Jo, nuk më shërbente. Por kur pash duart e zeza të kontrollonin Partinë e Demokratëve, atëherë ndërhyra fuqishëm. Dhe së bashku me demokratët e shpëtuam këtë parti. E shpëtuam këtë parti. Sot ajo e shpëtuam, e rikthyem partitë vërtet opozitare, e rikthyem në genet e saj. Siç ishte themelue, parti e parimeve të bashkë. Prit. Së dyti, e kam thënë dhe e them, 2021-shi nuk ishin zgjedhje, ishin farsë. E kam thënë që të pasnesërme. Por ai që drejtonte nuk kishte preokupim farsën, kishte preokupim se si të bëj koalicionin me Edi Ramën. Kurse më vonë, qoftë 2023-shin, qoftë në 2025-ën, Partia Demokratike arriti ta gozhdoj Edi Ramën si armik të votës lirë, arriti të mbroj votën e shqiptarëve, në kuptimin që në institucionet më prestigjioze, më prestigjioze të vlerësimit të zgjedhjeve, zgjedhjet në Shqipëri u konsideruan si zgjedhje në kushtet e partisë shtet, pra kuptohet si ishin farsë dhe jo zgjedhje. Zgjedhjet në Shqipëri u tha me zë të lartë se organizatat kriminale nuk lejojnë rotacionin e pushtetit në Bruksel, se zgjedhjet në Shqipëri shkelen standardet kryesore të dokumentave të Kopenhagenit për zgjedhjet, të platformë, të alternativës, të platformës së Këshillit të Europës për zgjedhjet dhe dokumenta tjera. Pra, kjo parti mbrojti brenda dhe jashtë vendit votën e shqiptarëve. Natyrisht, diktatura nuk zhvillon zgjedhje, jo, më fal. Në diktaturë nuk ka zgjedhje, ka farsë. Në diktaturë ka farsë. Zgjedhje me këtë qeveri? Jo, me Edi Ramën e kam thënë gjithmonë, nuk ka zgjedhje. Po ekzistenca juaj pastaj? Jo, më fal, më fal. Me Edi Ramën ata që thonë Se me Edi Ramën, ata janë veglat e Edi Ramës, ata që pretendojnë se Edi Rama zhvillon zgjedhje. Janë veglat e Edi Ramës. Edi Rama nuk zhvillon zgjedhje. Po i lamë që të gjitha këto, merr vetëm një fakt. Merr një fakt. 2 miliard euro, 2 ditë para, para votimit. Jo në një popull me 1.5 milion votues, po edhe një popull me 4 milion votues prishin zgjedhjet. I kanë ca rregulla, apo jo? Kështu që Edi Rama nuk zhvillon zgjedhje, ndaj dhe është qëndrimi ynë, protesta jonë. Unë këte, ja u kam thënë, shqip, unë jam i hapur me shqiptarët. S'marr kurrë përsipër të mashtroj këta qytetarë. Fjala ime ka qenë gjithnjë kjo. Ky nuk zhvillon zgjedhje. Pse? Ky ky është i inkriminuar në mënyrë të tmerrshme. Ky e din që e presin shekuj vite burg për vjedhjet dhe krimet që ka krye. Ky është i aftë të kryejë çdo krim tjetër për të mos dorëzuar pushtetin. Zoti Berisha, në, në zgjedhjet e 23 majit, do u thoni shqiptarëve, demokratëve, ndjesë, do i thoni anëtarëve tuaj, më jepni votën se do fitojmë përballë Ramës apo se do bëjmë libra të tjerë pas çdo palë zgjedhjes që humben? Ah, jo, shiko. Unë u them shqiptarëve do mbroj votën. Dhe në qoftë se të kujtohet, ktheu pak tek fra, frazeologjia ime, zotimi im ka qenë mbrojtja e votës. Mbrojtja e votës. Jo, jo, një minutë, një minutë, një minutë. Diktaturat s'bëjnë zgjedhje. Edhe një herë. Diktaturat nuk bëjnë zgjedhje. Ata që duan zgjedhje duhet përmbysin diktatorin. Ata të cilët besojnë se mund të ketë zgjedhje me, në diktaturë, ata mashtrojnë veten e tyre dhe bëjnë bëjnë lojën e diktatorit. Bëjnë lojën e diktatorit. Urdhëro? Si rrëzohet diktatori? Cilën? Diktatori si rrëzohet në një moment që ka ngritur këtë strukturë? Diktatori rrëzohet me lëvizje të fuqishme, me kryengritje të armatosur, me kryengritje paqësore, me kryengritje paqësore, edhe të armatosur për ata që janë ekstremistë të majtë, ata i kanë guerile e tjerë, ne nuk jemi, ne nuk jemi parti e, e, e marrjes pushtetit me dhunë, jo, sepse ajo ikë një diktator dhe sjell një diktator tjetër, nuk kanë sjell rrëzimet me guerila dhe me kështu nuk kanë sjell ndonjëherë demokraci, kanë sjell në tërësi dhunë, kështu që ne i, i përmbahemi atyre parimeve mbi cilat jemi themeluar, parti e vlerave, parti e, që besojmë se pushteti duhet burojë nga vota e lirë. Faleminderit.